kjo ka ndikuar sa i përket imunitetit të tufës që është krijuar nga imuniteti natyral apo nga vaksinimi, procesi i vaksinimit? Janë disa faktorë të cilët ndikojnë në këtë ndryshim, do thosha unë shifrash apo situatash. Së pari është varianti i virusit qarkullues. Një vit më parë kishim Deltën, që kishte një transmetueshmëri shumë të lartë, po kishte edhe do thosha agresivitet mjaft të lartë, që numri rasteve të shtruar në spital, numri rasteve të rënda, numri rasteve të shtruar në reanimacion ishte i konsiderueshëm. Këtë vit neve kemi në qarkullim Omikronin, në varianti BA4, BA5, tashmë flitet për një BA75, është shumë herë më i transmetueshëm, por nga ana tjetër ka shoqërohet me më pak raste të shtruar në spital, ka më pak raste ose as pak ndonjëherë raste me pneumoni, pra virusi prek kryesisht rrugët e sipërme të frymarrjes. Nuk kemi raste të shtruara në terapi intensive, apo janë mjaft të rralla. Dhe dua t'ju them dhe një situatë të dhënë tjetër, që në qoftë se sot në spitalin infektiv kemi 19 apo 20 raste të shtruara. 19 janë. Një pjesë e konsiderueshme e tyre kanë ardhur nga pavionet e tjera sepse kanë shkuar për një sëmundje tjetër dhe gjatë ekzaminimeve kanë rezultuar pozitiv dhe me Covid. Pra realisht nuk është i sëmundur me Covid, po është i infektuar me Covid dhe për shkak të sëmundjes tjetër jemi të detyruar të mbajmë në kushte spitali për ta trajtuar. Pra do të thosha që situata do thosha është tërësisht e ndryshme në raport me gravitetin e sëmundjes, në raport me rastet e shtruara dhe fatmirësisht edhe në raport me humbjen e jetëve.